Përlishja e tifozve dhe dhuma që soli ajo në fushën e lojës kalon në plan të dytë futbollin dhe rezultatin sportiv. Skënderbeu nisi me fitore e mbrojtjen e titullit kampion, ndërsa Urges Shej debutoi në mënyrën më të mirë në Super League në aventurën e re si trener. Por ngjarja e rëndë e detyroi shportierin të flasë për gjëra që ndoshta nuk i takojnë. Sinqerisht shpreh keqardhje që akoma me vitin që jemi ne ndodhen situata të tilla. Futbolli është një sport që i bashkon të tjerët. Futbolli është një sport që ka bashkuar klasa, ka bashkuar klasa politike, ka bashkuar shtresa njerëzish dhe ndodhen këto situata. Janë situata komplet pa këndshme dhe më vjen shumë keq që ndodhen. Jam pjesë e futbollit, po nuk duan të jetë pjesë e futbollit. Edhe nuk duhet ta komentoj më shumë sepse keni pa edhe ju se çka ka ndodhur. Nuk është mirë që ka ndodhur, edhe inshallah që është hera fundit që ndodhin në Korç. Që ndodhin këto sena në Korç. I njëjti diskutim dhe për kolegun e tij të Partizanit Skënder Giga. Tekniku dënoi ngjarjen ndërsa bëri thirrje për fair play jo vetëm në fush, por edhe në tribuna. Besoj se do të marrim shembull në keq të vendeve tjera, po të marrim ato më të mirë. Jo çdo gjë e kemi në kontroll. Unë me ekipin kemi dhënë një mesazh. Kemi fair play, të jemi korrekt gjatë 90 minuta, po edhe jashtë. Kaç kemi ndosur në shumë.